Radicin vllavin e Gokut. Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Sot shqipe në të mija jena rikthy me lojën Dragon Ball Xenoverse 2 shqipe. Është një lojë që ka dalë vitin 2015 dhe është e kompletume e komplet është me Dragon Ball, me karaktera Dragon Ballit. Besoj që e njihni Gokun ata, Gohanin e këto tjerët. Është shqipe një anime për ju që s'e njihni se shumica besoj që e njohën. Okej, mujna me shku qëtu shqipe, veç pak. Okej, shqipe që ku jena. Okej, tash mujna mi fol. Jena qëtu shqipe, mujna me ban qëtu all. Veç pak se mujna me luftu plot shqipe lufta këtu. Okej, mujna me shku qëtu. Hajde shqipe nëse ju pëlqen kjo lojë shqipe mytne me like, shkruni në komente. Okej. I kam shqipe plot karaktera që po e shihni këtu Goku Ultra Instinct Sign. E kam edhe Ultra Instinct Master që e ka Goku. Okej, shqipe unë pe marr për veti shqipe pe marr këtë karakterin shka e kam une. Edhe du na mi marrë edhe dy shok, mujna me marrë Gohanin që është Beast Mode, që hala s'ka dal në film, po në manga është. Okej, edhe mujna me marrë shqipe, kisha thonë Brolin full power, Super Saiyan, okej. Broli shqipe shumë është i fort. Okej. Shqipe shkruani në komente cili karakter ju pëlqen juve mas shumti. Okej, deal with the... Oh, me Gokun duna me luftu. Okej, veç pak shqipe se... Oh, Piccolo shqipe shumë i fort koka. Hajde se ja kallzojna na këtij. Qështu ja bojna, fap qështu. Qështu gjujke Kamehameha, qështu. Uuuu. E kom gjej Kamehameha shqipe. E more Piccolo. Oh, unë zë Broly, ja ka ti na. O Broly, chill, o Broly. Oh, ka ardhë Raditz shqipe, kjo vllai i Gokut. Vllau i Gokut shqipe kjo. Ta myt na na që këtë Piccolon. Okej, e kena myt. Tjetër kush kush është? Ky veç ka met, vllavi i Gokut. Okej, hajde, hajde këtu ti. Ku shqipe shumë, shumë pe ka këtë kombatin, luftimin kjo loja shumë e ka të mirë. Në në mja fund një kone me atë shtu, a, se kena ro. Ue, Gohan, dhe, le ma mu, le ma mu, o Gohan. O, më ka ikë. Një Kamehameha. Edhe qatë shqipe e kena ba KO Raditzin vllavin e Gokut. Oh, warning, për qëtë. Oh, Gohani i vogël ka ardhë, i fort më rëshki. Që me Dragon Ball në kry, koka. Ec mërë të ko. Ec, ec, ec këtu. Ta kallzojën ty Gohanin e vogël, unë këto e kam Gohanin e madh. I vogël i sen së mba. Një Kamehameha prite, a, së me kum rok. Së me kum rok, ec tek, ec këtu. Ok, e kena ba KO edhe, edhe këta. Ultimate finish, clear, e kena ba shqipe, e kena myt kejt. Ok, po na jep kësi far points a shka kena S, do me thonë, e kena marrë rankin. Ok, GG na ka dhanë që ta. Ok, hajde tash po bajna shqipe luft me najka tjetër. Veç pak. Shqipe qysh ju thash shkroni në komente cili ju pëlqen karakteri mas shumti në Dragon Ball ose ose krejt në anime cili anime ju pëlqen mas shumti juve. Okej. Hajde shqipe shkojna hajna edhe një herë qëtu. Veç pak qëtu shka janë. Qëtu që që këtë e krytëm shqipe. World Tournament, okej, jo këtu. Veç pak shqipe. Typ në kësajna. Ti jap na gas qështu, shkojna qështu pak. Veç pak qështu shkojna. Okej, qështu mujna me henj, shqipe. Mujna me henj 1 vs 1, 2 vs 2, 3 vs 3. Unë shqipe po henj 1 vs 1 me najka me lujt. Të shohim cilin karakter me ja zgjedh atoj. Kundërshtarit, unë për veti shqipe pe marr veç pak. Okej, shqipe pe marr unë e, Gogeta jo. Goku Ultra Instinct Sign shqipe. 行くぞ Pe marr unë këta. A për kundërshtar shqipe VS me lujt. Kisha marrë shqipe Frieza nëse është këtu, a nëse s'është. Qysh mundet mos më kanë more Frieza? Shqipe e shihni Frieza në ka? Okej, qysh po shihet s'ko ka. Mujna me marrë kundërshtar shqipe Jirenin, kjo është shumë i fort. 俺はどんなことがあろうが絶 Të 対に turnamenti 負けぬ fuqis kur janë ndesh Goku me këta. Okej, mujna me shku shqipe Të cili vend me luftu. Ma, ma bukur ku po duket për video. Shqipe kisha thonë Qështu shqipe me, me natyrë të bukur. Okej, Goku Ultra Instinct Sign vs Jiren Full Power. Shqipe lufta më e madhe në histori kjo është. かかってこい Okej. A, Goku të hangsha zemër. A, Jirenin. Veç pak se ki shumë i fort o brosht. Unë më koncentru. Ultra Instinct Blitz. Okej. Veç pak se mujna më mushën kësi. U, sa fort ja boj ka Goku. O, a, ky Jireni shqipe shumë është i fort, ha. Duna me pas kujdes me këta. Ec të ko. O, shumë fort ja boj ka Goku qashtu. Divine Kamehameha, shqipe kjo është Kamehameha më e fort. U, sa ja ka hek gjoki. Okej. Qysh po shihet shqipe. Goku shumë po është i fort, ha. U, shka po gjuj ka mërë. Shumë të fort e pas ka qëta Goku. Hajde Jiren, lufto pak se Ja bojna qështu, Kamehameha. O, me Ultra Instinct shqipe pishkon afër. Goku. E pa dhe edhe ja shlon Kamehameha. Na be o piko ka Goku të. Goku Ultra Instinct se Goku Nëse edhe Super Saiyan është i fort. Ma gjallë, o Jiren se Kamehameha në ftyrë të kërsiti. Okej, shqipe e kena まだまだ No match. 強くなれ S'ka ndeshje ki për na. Veç pak ta ndrojna karakterin shqipe se Goku Ultra Instinct Sign shumë po është i fort. Nashta na mujna me marr Veç pak. Mujna me marr shqipe. Hajde shqipe na e marr na Jo, Goku Ultra Instinct Master se ky alo ma i fort është. Po e marr na shqipe e marr na Trunksin Future ose Goku Black shqipe ky është 私の思い通り Zamasuja që ja ka marrë trupin Gokut. Edhe mujna me marrë kundërshtar. Kundërshtar mujna me marrë shqipe që është i fort në një. Ky topo, ky është もう正義 God は of いらぬ Destruction, si ai 覚 Beerus. 悟は決めた Veç do na me luftu në ka tjetër. Okej. Qëtu kisha thonë shqipe. Qëtu kisha thonë të qky vendi. Okej. Goku Black vs Topo, God of the God of the Destruction. Zoti ishte katërimit. Okej. 悟空なの I zanin keq si Goku shqipe është veç është me shpirtin e keq. Oh, s'un pi boj kam damage me këtë jona. Po një. Hajde lufto mër. Të mushna kësi në energji. Oh, oh. Mos më. Okej, kina ba dot shqipe. Shockwave. Qështu. Aura Slide. Okej, shqipe veç pak. Pam qështu. Qështu, qështu, qështu. Qështu ja kena. Po, u. Meteor Blow. Veç pak mër. S'po, s'ka mër ki që gjungla. A. Kujt na pi bjen mër ti? Shkojna qështu. Shockwave. Ua na ka ik. Që pak ta bëjna qështu edhe pak. Okej, edhe. Oh, sëm për oki për mama që. Veç pak se ta shëroj. Atë. Oh. No, sa HP na i ka e. Veç pak. Qështu ja bëjna. A, së me kum rok. O, prap së me rok. Aha, na mëjti, na këjti. Ua, veç pak të të iki qështu ta baj. A, me iki. E qështu, qështu. Okej, shqipe, jena gati barazim me gjak. Duna mos me lanë me na myt se. Okej, veç pak të shkoj qështu. Mos më. A, hajtë se ja kalzoj këtë ina me moti. しておけ。 Ja shloj Goku në Ultra Instinct direkt. Yes, shqipe, e kena myt. Ma në fund e kena myt, shumë u kon i fort, ha. ただこそ最強だ。 Ku, ej. O, retraja, puta. Ku far budalli. Hajde mërë ma shpejt. Veç pak, shqipe. 私は今悟空 Mua të në mua mima. Okej, mëna me ba back to character select. Me dalë qështu, shqipe, kjo loja ka edhe story. Mujna me lujt me story, shqipe, nëse ju pëlqen juve shumë kjo loj. Shkruani në koment, mytne me like se unë që aty e shoh a ju pëlqen ajo. Nëse ju pëlqen, po mytne me like, shkruani në koment edhe e luj unë me story. E ka si, shqipe, shumë story e mirë kjo. Story në veti ka. Do me thanë duna me shku me nreq kohën. Se për shembull këtu Gokun e mytin, ana duna me shku me shpëtu Gokun, mos me myt Gokun. Okej. Që shqipe, ku dolëm këtu ku kem fillim. Edhe, shqipe, me qka që unë po du me përfundu, desha veç me jau kallzu pak këtë lojë si është, si s'është. Edhe nëse ju pëlqen, shqipe, ju kallzova, mytni me like, shkruani në koment, që është me madhja me bë subscribe deri videon e radhës, ju rujt Zoti gjithëve. Ciao ciao.